Happy first March and happy Friday. Eu jam këtu dhe ja ku po vazhdojmë today me my St. Patrick's Home Tour 2024. Kështu që pa humbur kohë po vazhdojmë edhe bluzën e kemi veshur kështu për St. Patrick's me greeni, do të thonë me gjallëra të gjallë për ta të bukura të bardha, të gjallë për mshele bardhë, kështu jemi kombinuar si dhe e komendus edhe trenir kat green për St. Patrick's. Kështu që pa humbur kohë po vazhdojmë edhe të shohim të gjitha ato do t'ju tregojmë dhe tash. Fillojmë nga këtu, me këto lule të bukura, fantastike, të cilat mua më pëlqejnë shumë, me këtë vazon e bukur të dhe shumë të bukura dhe fantastike, po duken. Jemi këtu, të cilat nuk kemi asgjë edhe si vjetë, të cilat nuk po vendosi për shkak të fëmijëve. Ja ku janë këto tri për fleta lule për St. Patrick's Day, shiko, edhe kësaj rade i kam vendosë të trija këtu në dritare. Ja ku është edhe këtu tavolina e bukës, shiko se sa bukur për kështut, me këtë nuk e kam ndru hiqë, nuk i kam bën ndryshim, vetëm ja kam vendosën që shtët këto fletat këto dhe i kam vendosë disa lule të reja të cilët i kam marrë, të cilët përrin bukur fantastike shumë kështu me këtë vaznën e bukur dhe shumë bukur për rrem kështu. Kurse këtu i kemi disa lule tamam për Valentine's Day, për St. Patrick's Day, të cilët kanë dalë, shiko me zemra tamam, zemra kështu të bukura, fantastike, edhe atje, edhe këtu për St. Patrick's. Ja ku jemi këtu te kuzhina të cilën e kam vendosur për St. Patrick's, shikoj se sa bukur fantastike. Kështu si vjet e kom vjer kështu dhe po kthehet era ne etni, edhe këtu kemi vendosur pak greeni me çit lule që të bukur fantastike, mua po më pëlqejnë këto komplet të reja new dhe bukur po duket kështu. Dhe ja ku jemi këtu për mbi frigider të cilën edhe si vjet, si vitin e kaluar e kom bërë kështu pa greeni këtu St. Patrick's edhe përsëri këtu si greenit për St. Patrick's diçka kështu fantastike, bukur po duket shumë. Ja ku jemi këtu në banjo tani dhe shiko këto për St. Patrick's, qështu pa greeni të bukura fantastike, qështu të disa lule tjera me këtë këta këtë dhe kjo shumë e bukur, shumë e mitë edhe këta gjithmonë e kom vendosë për St. Patrick's dhe fantastike bukurin kështët që të nalë të kemi këtë grini të cilën e kemi vendosër bukur dhe shumë mirë rrin që të e kemi që të bulesën që të me të gjelbër me të verë dhe që shtët të cilën shkon gjithmonë për Spring dhe për St. Patrick's bukur shkon, si dhe që tu e kemi përsëri greeni që shto të cilë e kam vendosu dhe bukur shumë duket kështu e qelë të avan pakës këtë pjesën këtu. Ja ku jemi këtu në koridor dhe ja sa bukur duket edhe si vjetë, unë e kam vendosur këtë gjelë për të në këtu të cilët edhe si vjetë e kam vendosur kështu të ri bukur për St. Patrick's, kështu e kam vendosur që të bardhen, i kam vendosur që të pjata si gjithmonë që të lën i vendosim, që ka jënë disa lule të bukura, flower, edhe këtu butterflyer, edhe që ka sa bukur është fëmë bukur, si vjetë i kom vendos dy copa këto të St. Patrick's bukur po duken shumë e kom vendos që shtë këtë lullën shumë shumë e bukur shumë e mirë mua më pëlqenjë këto me vite këto dhe si vjetë kanë përin shumë bukur si dhe gjithmonë edhe këto pjata këto në dy anë të cilat jenë shtë bukur po duken shumë mirë kështë të cilat janë këto dhe të duhet ja bëj një foto që shtë edhe po vazhdo. Kurse tani jemi tek dhoma ime dhe kjo është shtratim për si vjet, e kam vendosë këto me të gjelë për si gjithmonë,
për St. Patrick's, këto kështu, edhe ja kështë edhe kjo për St. Patrick's, kështu që të shohim bukur fa shumë mirë, po duket një kombinim fantastik. Tani vim këtu, nuk ka për shumë St. Patrick's ose Spring, është më të i për një altar, i cili unë tutën por e kam bërë pakës me qitë lampën, e kom bu me qita me St. Patrick's, qito greeni dhe qito lule i kam vendosur të reja, new, dhe bukur përin shumë, e kom vendos këtë kambanën, dhe shiko ambulisa është e gjelbërt me e pika të bukura, dhe fantastike duket e gjelbërta, këtu po duket e qela, aty po duket ma e mshirë. Edhe kënde ishi këse sa bukur të lullet me greeni këtë, këmë bështë që të flamur që shtët, po duket me portokal se nuk është, është tjetër, kështë që jako është kështët, që to të cilat kryen për altar, e jako është që shtët, shiko se sa bukur, që shtët duat ta ma bukur po duket që shtët, dhe shiko se sa bukur po duket, sa fantastike kjo këtu me këta këtu, edhe shiko që të lule po më pëlqin shumë, i kanë qenë me një tub, i kanë qenë 11 copa, por që kjo livriti dëshka dhe po më pëlqen që shtët, edhe flamuri tjetër këtu, i jako është kështët, kështët edhe ka përfunduar kështët. Fantastike. Ja, ku i kemi si gjithmonë këtu, si vjeti këmë vendosë, vetëm 3 copa që atje nuk vendosa kur gjithë, dhe ishtë ta me vendosë disa lule mi marë, por ndoshta për Spring, kur jemi këtu, kjo vetëm St. Patrick's. Shto, kështot, edhe kështot. Edhe i kemi këtu, shiko është këtu një tjetër altar për St. Patrick's, shiko se kjo me të gjelbët, shiko lullet e bukura fantastike të cilat janë këtu, që shto e kom vendosën black të zis, që shto se kjo se mu pëlqen shumë dhe përin shumë bukur që shto, edhe ja ku është St. Patrick's, ja ku është ku pëkallëzën këtu lullet të cilat janë edhe bukur shumë, edhe këto Happy St. Patrick's Day, shiko se sa bukur fantastike edhe kjo për një foto, por ndoshta edhe kjo për St. Patrick'sin të një foto, okej, dhe ja ku është, që ta kom vendosën që shtë, shiko se sa bukur, sa mire kom vendosën me të, dhe kom vendosën që të, edhe që ta kom vendosën një dy bell. Wow, shiko se sa bukur, sa fantastik. Qatje një grini që shtët me të gjebëta që shtët dhe kaq për sot. Okej, kjo është pra atëra sa i përket edhe ditës së sotit të cilët kemi pregaditur për edhe kemi dekoru shtëpin si vjet për St. Patrick's Day. Kështë që Happy St. Patrick's Day. Everybody, and see you in next video. Maybe tani e kemi për decorate for spring ose Easter. Just bye bye and see you next video. Happy St. Patrick's. Okay, just a bit largët. Ni foto me bu. Okay, let's